Është hera e tretë që antarët e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjet e AKI-s po e presin kot shefin e spionëve kosovar. Driton Gashi nuk erdhi as të mërkurën për të dhënë sqarime në lidhje me operacionet e deportimit të 6 shtetasve tosh nga Kosova, por AKI përmes një letre ka kërkuar që ky raportim të shtyhet. Me mirësjellje kërkojmë që të shtyhet raportimi para komisionit për arsye të pritjes së rezultateve të raportit të inspektoriatit të përgjithshëm të AKI-s. Më pas komisioni ka vazhduar takimin me dyert të mbyllura, por edhe këta duket se e kanë të paqartë situatën e krijuar rreth drejtorit të AKI-s. Nuk kemi një dokument të tillë, andaj pa u sqaruar pozicioni tyre ne nuk do të vazhdojmë me ftesa tjera sepse pavarësisht që është shumë e rëndësishme që ne ti kemi ata këtu, ta informojmë publikun edhe vetë informojmë si deputet, sepse jemi total të pa informuar sa i përket ngjarjes. Por vetë Musliu e pranoj se ky komision nuk mund të bëj shumë për të zbardhur misteret e këti rasti, pasi nuk janë komision hetimor. E shumë kritik për zyrtarët e AKI-s është deputeti i vetëvendosjes Arber Regjaj. Deputetin, drejtarët dhe përfasusit e AKI-s e kanë marrë në kuptimin e një lloj prezentimi të cilin ai e ka bërë si para një gazetari. Regjaj tutje shtoj se deputetet e vetëvendosjes janë protin nështrohen verifikimit të plotë të së kaluarës në mënyrë që të kenë qasje në dokumentet e klasifikuara si sekrete. Në fakt, verifikimi është kusht ligjor për të pasur qasje në dokumentet e nivelit të tillë, por asnjë nga antarët e këtij komisioni deri më tani nuk janë nështruar një procesit të tillë.